Gjykata posaçme ka shtyrë për sot dhënien e vendimit për ish ministrin e shëndetësisë Ilir Beqaj, që arrestua për abuzim me fondet e Bashkimit Evropian. Ne do shkojmë live tani me gazetaren tonë Anila Hoxha për të mësuar më shumë për çështjen. Anila, të përshëndes. Në çfarë ore pritet të jepet vendimi për ish ministrin dhe ku e bazon mbrojtja e tij kërkesën për zbutjen e masës së sigurisë? Doris, përshëndetje. Në orën 13 gjykata e apelit, siç ka njoftuar pak ditë më parë, do të shpall vendimin mbi kërkesat e dyshuarve, midis tyre edhe kërkesën e ish-ministrit të shëndetësisë Ilir Beqaj, të cilët kërkojnë ndryshim të masave të sigurisë të shpallura nga gjykata e shkallës së parë. Në fakt ky vendim i gjykatës për të shtyrë seancën ditën e sotme u dha mbas së paku 6 orëve seancë në apel me dyert të mbyllura, ku secili nga 7 dyshuarit e dosjes së SASPAK insistoi dhe kundështoi vetëm provat e prokurorisë së posaçme, po gjithashtu konsideroi masave sigurisë për ata që janë në arrest me burg se ishin përtej rrezikshmërisë që paraqet secili nga të dyshuarit. Por në masën e sigurisë së shpallur më herët në mungesë, SASPAK i ka konsideruar të rrezikshëm edhe Ermal Kurtulajn edhe ish-ministrin e shëndetësisë Ilir Beqaj. Për këtë arsye gjykata kishte aprovuar masën e arrestit me burg në mungesë që u konfirmua brenda pak orësh nga shkalla e parë. Nga ana e Ilir Beqaj në një fjalim të gjatë të mbajtur në gjykatën e apelit, kundërshtoi gjithashtu edhe gjetjet e prokurorisë së posaçme SPAK dhe siç bën me dije burime të pranishme në këtë seancë, ai tentoi që t'i drejtonte disa pyetje prokurorëve të posaçëm të dosjes së SPAK-ut, por gjykata e apelit e ka ndaluar duke i kujtuar së pari fazën paraprake ku gjendet kjo çështje, që është në shqyrtimin e masave të sigurisë personale, edhe së dyti i kujtoi edhe pozitën për sa kohë ai është i dyshuar si person për çështjet e korrupsionit, po gjithashtu edhe për mos deklarim të pasurisë, edhe gjithashtu nga ana tjetër edhe se takon dyshimeve të mashtrimit. Edhe dyshuari tjetër që është në arrest me burg Ermal Kurtulaj kërkoi zbutje të masës sigurisë me argumentin se kishte veç të tjerave edhe shkaqe familjare dhe se ishte babai i dy fëmijëve të mitur dhe për këtë arsye ai duhet të gjendej në shtëpi. Por ndërsa të dyshuarit e tjerë janë në detyrim paraqitje dhe disa prej tyre kanë thënë se nuk i ndalon kjo masë në vazhdimsinë e jetës tyre, do duhet që të hiqej kjo masë sigurimi, gjykata do duhet të shprehet në orën 13. Siç bëhet me dije paraprakisht, deri në këto momente Ilir Beqaj nuk është paraqitur në seancë dhe me shumë mundësi do të jetë i pranishëm vetëm avokati i tij mbrojtës dhe po ashtu do të jenë pranishëm edhe avokatët e tjerë të dyshuarve në dosjen e SASPAK, e cila kulmoi në dhjetor 2023 me shumë kontrole në Tiranë, midis tyre edhe në banesën e ish-ministrit të shëndetësisë, e po ashtu SASPAK ka nxjerrë në dritë një afer korrupsioni se takon asaj që njihet me fonde dhe me mbështetjen e Bashkimit Evropian përmes kësaj agjencie në të cilën Ilir Beqaj kishte detyrën e drejtorit të përgjithshëm të SASPAK Doris, ndërsa Ermal Kurtula e kishte detyrën e koordinatorit dhe ai pikërisht ky i fundit shikohet si ndërmjetësi i cili ka tjetërsuar fondet në të paktën 8 raste sa i takon mbështetjes edhe disa aktiviteteve të zhvilluara në fushën e mjedisit dhe të energjetikës në Shqipëri.